Ju lutem më thoni, si e shikoni ju gjendjen e blegtorisë në vend? Unë e shikoj në prag të katastrofës. E shikoj në një gjendje të tillë që sa më shumë ikën koha, aq më shumë paksohen mundësitë për ta rikuperuar. Tashti, kjo gjë po shoqërohet dhe me një faktor tjetër, që kohët e fundit është paksimi i fuqisë punëtore. Tashti, kjo gjendje që ka sot Shqipëria nuk është e panjohur, edhe në botë, po edhe në vendin tonë. Në botë, paksimi i fuqisë punëtore shoqërohet me mekanizimin e proceseve. Tashti, në Shqipëri si ka ndodhur kjo punë? Në fund të viteve 60, unë filloj të ndjej një krizë serioze e plotësimit nevojave për prodhimet blegtorale. Dhe atëherë shteti u detyrua dhe, si thonë, mori një kredit nga qeveria kineze dhe u bë një blerje e madhe prej 3500 krerë mështjera barse që hyshin prodhim brenda një viti. Dhe me këto 3500 mështjerat u krijuan ose u ndërtuan disa komplekse që rrethojnë qytetet kryesore. Për shembull, në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Korçë e kudo. Dhe kjo jo se e zgjidhi plotësisht, por evitoi katastrofën. Tashti, në këto grupe që blejnë këto kafsh, kam qenë edhe unë. Dhe këto kafsh u blen nga racat më të mira dhe u blen kryesisht në Holland, në Gjermani, në Austri, në Danimark. Dhe bashkë me to u mor edhe teknologjia e ndërtimit të komplekseve, se si do të ndërsu dhe si do të mekanizoheshin ato. Në të njëjtën kohë, masa u morën edhe në importimin e një kompleksi shpendësh nga Italia, Pulari, që u ngrit në Tiranë dhe pastaj në rrethet tjera, por që tashmë ky kompleks u prodhua vetë në Shqipëri. Dhe kjo e zgjidhi, do të thënë, po themi përkohësisht, sepse dije që në atë kohë u rritën shumë qytetet fundet 60 dhe u krijuan qytete të ri industrial, si po themi Patosi, Laçi e tjerë. Tashti, kjo masë, duhet bërë kjo masë? Po, duhet bërë. Por, jo si atëhere. Pra, se kjo është problemi, shteti nuk e menaxhon më. Nuk ka nevojë të menaxhoj shteti. Rrugët e dalje nga kjo është, si me thënë, me një fjalë të madhe, është ekonomia e tregut. Çdo të thotë në ekonomia e tregut. Në këtë proces të futet investitori privat. Sot ka investitor privat që kanë kapitale. Po, a kanë interes? Se ky është problemi. Mund të kenë kapitale të cilat i fusin në ndërtim. Nuk duan t'i harxojnë në blegtori. Kjo është pyetja. Tashi e dashur Dina, a do të mundeshin në tregti me dyqanet e lagjeve të plotësoheshin nevojat e qyteteve shqiptare? Nuk mundesh. Atëherë çfarë u bë? Ekonomia e tregut veproi dhe
u hapë tregti e madhe, si që janë supermarketet. Në ndërtim, nuk mjaftojnë ato brigadat e ndërmarrjeve e ndërtimit, po të sot ka, do të thënë, të tilla grupe ndërtuesish që konkurrojnë edhe në Europë, bile bëjnë ndërtime dhe Shqipërisë, që bëjnë ndërtime të habitshme, pallate të jashtëzakonshme, komplekse turistike të jashtëzakonshme. Tashti, si e bën? E bën në bazë të ekonomisë e tregut. Ekonomi tregut do të thotë fitim. Një gjë për të çuar përpara, duhet të futesh me dojë mos mekanizmin e ekonomisë tregut. Tashti, për të futur këtë mekanizëm, është sektori privat, që në Shqipëri është i fuqishëm. Tashti, po ky sektor privat, për shembull, ju ndoshta e keni dëgjuar, është një kompleks, unë e kam parë në televizor, më duket në Libosh, që e kam emrin Fshatçe. E kam parë në market, po me thënë drejtën nuk e blej se nuk më thot gjë. Se ky është problemi i njerëzve që punojnë, po nuk arrin të ta sjellin ty besimin, se duhet shitet besimin. Pikërisht këtu është problemi. Tashti, ky kompleks, unë të them vërtetën, si specialist që jam dhe që kam parë dhe jashtë shtetit, më ka habitur teknologjia që ata po përdorin, teknologjinë e fundit. E keni parë, keni qenë ju atje? Jo, unë s'kam qenë, po e pash një dokumentar të zgjeruar, shumë të zgjeruar. Dhe ishte e habitshme, dhe të thënë që ata kishin mbërritur të fusin në gati inteligjencën artificiale. Dhe të thënë, ishte evituar plotësisht, po thuaj, puna e krahut. Puna e krahut. Edhe imagjinoni kompleksit drejtoj nga një sallë komandini, si kur të ishte një uzinë apo një fabrikë industriale. Kishte fermën e vetë? Apo thjesht? Pikërisht, këtu do ndalem dhe unë. Tashti, investitori privat e ne e ka fuqin të bëjë këtë gjë. Edhe jo vetëm fuqin, po kryesorja është se ka pasionin, se ky popull është një popull me origjinë, do të thënë një popull bektor. Dhe e ka ruan dashurinë për këtë aktivitet, e ruan këtë një. E dyta është se shqiptarët duan të bëjnë edhe me të fundit. Unë po ju them, unë kam qenë Holland 3 herë dhe një kompleks të tillë si ai Fshatçe nuk kam parë. Do të thënë se janë zhvillimet e fundit. Po ju besoj juve 100%. Jo, sepse janë zhvillimet e fundit dhe shqiptari e ka zakon do atë më të fundit. I hyn detit në këmbë dhe kërkon atë që është më e fundit. Tashti, si bëhet kjo? Këto qeverit tona duke fillu nga Sali Berisha, atë të famshmen €1. Që shesin, edhe sot kanë dalë nga jam unë djeni, €1 për resortet turistike. Po, investitorë strategjike tjera, për të ndërtuar resorte, sepse kemi nevojë për shtretar, nuk ka vende për të fletur. €1 për paketën e maleve. Po. Tashti, unë them, qeveria duhet të marrë këtë iniciativë, të thrasi t'i bëj apel investitorit privat. Dhe t'i thot, unë ju përjashtoj, si që përjashtoj 6 vjetë ato resortet turistike moderne, nga taksat ju përjashtoj dhe juve. Jo 6, po 10 vjetë. Një. E dyta, kafshët që do me cilni nga importi, taksën e importit, nuk do të paguhen.
E treta, taksën për makinerit e kompleksit dhe makinerit bujqësore përjashtohen për si vjetësh. Përjashtohet gjithashtu taksa e importit të ushqimeve. Tjetër, të fondet e BE-s, të cilat, si e thonë Shtypi, edhe si të ndodhi në realitet që u bodhen, edhe ajo Bashkia Europiane i ndërpreu atë financimin e sektorit bujqësisë, njëkohësisht ja, edhe një gjë për këtë u vodhen. Unë nuk e jam e qartë se akoma nuk ka janë ndërprer, ka kontrol, po kam përshtypjen që aty ka ndodhur diçka që ka të bëj me mënyrën se si shteti e ka parë zhvillimin. Shteti ka dashur të jeti parat në ndërtim. Dhe aty ka qenë fokusi. Në vend të themi u vodhen, mbase kanë shkuar aty ku shteti donte t'i çonte. Se nuk besoj se i vodhi një person, që ke çuditshme do që. Kjo nuk është konstatimi im. Kjo është, do të thënë, ajo që fa shkohen Shtypi, jo e them unë. Po e njëjta gjë, këto ditë për të lloj për shpërdorimin e këtyre fondeve në kabineti qeveritar të Greqisë u hoqën 7 ministra e zëvendës ministra. Po aty çfarë ndodhi? Se nuk e kuptova. E kuptova që hoqën njerëzit për shpërdorim, po nuk kuptova çfarë bën. Devijuan fondet, edhe ata. Se dhe këtu kjo ndodhi, devijim fondesh tek ndërtues. Pikrisht, kaq, sa dini ju, di dhe unë. Devijimi fondeve. Devijimi fondeve. Kjo gjë ndodh edhe në Shqipëri. Eksakt. Por BE-ja ka interesat e veta, dhe BE-ja diçka di që do të financoj bujqësinë. Kështu që ne duhet bëjmë atë që ajo thot, dhe jo t'i çojmë parat ku i quam. Gjithsesi, çfarë mund të bëjmë ne me parat e BE-s kur të vendosin të na japin prap, thoni ju? Shiko, Rëndina, duhet të themi një gjë. Është përhapur shumë shpreha fermer. Po. Edhe fermer quhet të gjithë bujqit. Kush ka një rrin fshat quhet fermer. Në të vërtet, fermer quhet ai që prodhon jo vetëm për vete, po prodhon dhe për tregun. Kurse ai tjetri është bujk, ai prodhon sa për vete. Ka një lop, ka një parcel që mbjell perime, edhe ai nuk jep. Tashi, a mund të furnizohet tregu me këto mira ekonomi të vogla? Dëgjo, dihet që këtë probleme ka kaluar gjithë bota. Hollanda, Gjermania, Danimarka, më falni. Ja, s'ka që rregullua. Po, sot maksimumi deri në 5% e popullsisë merren me bujqësi. E kuptoni? Shumë pak. Po, se shumë pak. Pse? Sepse parcela të tëra me 10, me 100 hektar janë në dispozicion të këtyre fermerëve të cilët i kanë mekanizuar. Për shembull, unë po ju them, nëse një fermer ka 100 hektar tokë nga mekanizimet që janë sot, jo vetëm plugimi, mbjellja, etj., por të gjitha këto duan kaq pak fuqi punëtore, sa unë po ju them, kam vizituar një kompleks me 450.000 rritje zojq në Holland, dhe atje kishte vetëm 4 punëtorë. Gjithçka e automatizuar. Tashti, një kompleks nga këto që po themi do të ngrihen, me 100 hektar, mafton të ketë, do të thënë,
për vetëm për prodhimin e forazhit, po edhe të koncentratës, si që është për shembull misri, tërshera, soja, bata, e të tjera prodhime foragjere, të gjitha këto janë të mekanizuara. Ja pra, se kjo është e mira që këtu nuk do ndërtohet thjesht kompleksi për blegtori, po pastaj edhe komplekse për ushqimin e blegtorisë. Do me thënë, do të rritet mundësia të prodhosh. Kur themi kompleks, se po ashtu do i thoshim monpleks, kurse këtu është kompleks, do të thënë të bashkohet prodhimi blegtoral me prodhimin e vetë, do të thënë vetë furnizim. Zotë Jorgaçi, ty pyes për diçka. Unë nuk e shikoj që, ky është shqetësimi jashtëzakonshëm që duhet ta kenë njerëzit e bujqësisë. Po për shembull, këta që janë komplekse, nuk kërkojnë, nuk kam dëgjuar që të qohen dhe të thonë duam ulje takse, duam këtë. Por ama bëjnë namin kur bëhet fjalë për shembull për qumshin plur që vjen nga eksporti. Aty s'të falin ata. Që kjo tregon që ata vetë nuk interesohen për krimin e fermave, po e duan të gatshëm produktin. Apo jo? Jo, nuk është. Po pikërisht pse ndodhin këto? Këto janë mendime. Dhe jo të gjithë mendojnë në këtë mënyrë. Po sepse nuk ka njeri që t'i udhëheqi këto mendime, sepse Ministria e Bujqësisë rri e vështron. Nuk futet në këto gjëra. Çfarë bëhet? Vinë fondet për shembull ose i jep qeveria ose Bashkimi Evropian dhe ai kërkon t'i ndajë këto në 20.000, në 30.000, në 50.000 fermerë. E imagjinoni që te fshatari, te fermeri, ai zogu, si me thonë, ose pula, ka të ndiset një thellë. Sepse futen kaq shumë mekanizma në atë, kaq shumë burokracira, dhe në qoftë se këto, do të thënë, prodhimi kryesor do jenë këto fermerë, atëherë këtu puna ndryshon. Kjo është ajo që unë mendoj. Pra, duhet të bëhemi dhe në bujqësi krimin e le ta quajmë me emrin e vet, kooperativa, të rikthejmë kooperativën, kompleksin, gjën e madhe, supermarketin, të kthejmë bashkësinë për prodhimit.